Përshëndetje të nderuar shikues, selamu alejkum. Kësaj radhe, në këtë emision për vizit jemi në fshatin Mateç, ndërsa me neve kemi hoxhën e nderuar të këtij fshati, Enver Azizi. I nderuar hoxh, fillimisht a mund të na thoni një mesazh për muajin e shenjtë të Ramazanit për të gjithë ato të cilët po ndjekin këtë bisedë. Bismillahirrahmanirrahim, fillimisht ju falenderoj juve për këtë vizit edhe këtë kohë që e keni ndarë me ardhmë na vizitu neve këto në xhamin ton. Na jena falemderus pa fund, se për ndalin e gzim me neve, jena në pritje të mujt të madh, mujt të shenjt, të mujt të Ramazanit. Muj Ramazanit është muj agjerimit, muj i durimit, muj i mëshirës, muj i Kuranit, muj i adhurimet të ndryshme, po mes tjerës është edhe muj i gzimit, që gjitha muslimanët e presin me gzim këtë, e në këtë gzim bojmi adhurime. Do thot, jemi të knaqur, i jemi të gëzuar pse po vjen ky muaj çka do ta shtojmë pak adhurimin. E Ramazanin të gjithë e agjerojnë, të gjithë muslimanët, mirë po një prej qëllimeve të Ramazanit është se Ramazani asi çdo ibadet duhet ta ketë ndikimin e tij pozitiv në përmesimin e njeriu. Inshallah këtë agjerim, këto ibadete që do t'i bëjmë këtë muaj, shpresoj se do të ndikojnë pozitivisht në popullin tonë, që ta përmisojmë gjendën tonë morale e kështu me radhë. Zoti ju shpërbleft për këtë vizitë që kërë banët. Faleminderit hoxh i nderuar për këtë fjalë të thëna, përsa me ju shikues të nderuar, takojmë në emisionet e radhës. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة Allah